Opozita kosovare përsëriti sot se nuk e ka ndërmend të tërhiqet nga kërkesat që kanë të bëjnë me marrëveshjet me Serbinë dhe Malinezi. Kryetari Nismës Fatmir Lima i tha se koalicioni qeverisës e ka humbur legitimitetin politik, vuri në pasje për krah qytetarët që kërkojnë zgjidhje përmes referendumit. Shefat e grupeve parlamentare të tri partive opozitare ndërkaq vlerësuan se kuvendi i Kosovës përshëndrohet në një institucion autoritar dhe njëherësh kërkuan ndërheqjen e kryeparlamentarit Kadri Veseli, i cili, siç thanë ata, ka fyer femrat rënd. Opozita nuk do të kursej asnjë formë të kundërshtimit të marrëveshjeve të arritura në Bruksel. Kreu i Nismës Fatmir Lima i tha se zgjidhja e krizës politike mund të arrihet përmes zgjidhjeve të reja dhe referendumit. Tha se ka ardhur koha për protesta në rrugë. Po jemi arritur në momentin ku qytetarët e Republikës Kosovës të ftohen në një marsh paqësor, në një protestë paqësore, me presencën e tyre fizike, të deklarojnë janë apo nuk janë për një marrëveshje të tillë. Po legitimiteti politik i kësaj qeverie ka marrë fund. Me shumicë ja ka ikur vetes. Fatmir Lima i u përgjegjë edhe akuzave të zëvendës kryeministrit Hashim Thaçi ndaj opozitës, se po përdor modelin rrugës të destabilizimit. Një në erë zakonisht krenar që me zëtën Thaçi në kam doa pikrisht projekti të futis e Serbisë në Kosovë. Në momentin ku zëtën Thaçi u thyrë në projekt në Serbisë për taksirën Kosovë, ne jemi ndarguar nga e projekt dhe ndinë, unë ndinë krenar me bashkëndorë të ne që ne jemi ndarguar. Që në platformën politike të projektit të Serbisë, janë aty edhe ishin përgjigjë. Serbia përmes asociacionin platformën e vetë të kashtë edukimin dhe prezencin e sajtë fërqishmë në Kosovë. Kush e mështetë Serbinë këtë platformë? Kush e mështetë? Përveç e Rusisë, më atërgënë. Përveç Limajt, konferencë për medje mbajten edhe shefat e grupeve parlamentare të subjekteve opozitare. Thanë se do të kundërshtojnë me çdo formë jetësime në marrëveshjeve të Bruxellit. Do t'i përdorim metodat të cilat e ndalin këtë që të mos vim deri te kjo situatë. Cilat janë këto metoda, nuk po ju garantoj që janë më të pëlqyeshme, edhe që duken mirë, por po ju garantoj që deri tash kanë pas sukses. Edhe deri tash e kanë pengu zajednicën. Nëse është e nevojshme që të përdorim edhe diçka tjetër, që të ndalet ajo plotësisht, ne do të jemi të gatshëm. Pavarësisht a duket mirë kjo, a është estetike, apo a është të pëlqyeshme. Mbajtja e seancës në byfe në kuvendit pa pjesëmarrjen e deputetëve të opozitës u cilësua si seancë ilegale. Ky pushtet me nuk ka legitimitet, kjo qeveri me nuk ka legitimitet, sepse kanë vendosur që të delegitimojnë kuvendin duke kryer veprime klandestine, duke ushtruar dhunë ndaj deputetëve, duke ushtruar presion, madje duke fyer gratë dhe nonat e Kosovës me sharjet me banale. Ndërsa deputeti Nismës Haxhi Shala kërkoi dorëheqjen e kryeparlamentarit Veseli, pasi tha se ofendoi deputeten Albulena Haxhiu. Bëj apel kryetarit kuvendit të bëjë një gest moral me veprimet e tina, me fjalorin e ti të tërhiqe, të jep dërheqe, të jep shambull se si duhet jetë një odhes. Jablonovic ka qenë një minister, kurse kësë është njëri dytë i shtetit. I ka hijet që të jep dërheqe për shkak të fyrjes së nën aftore. Të premten seanca kuvendit u përshkua sërish me ndërprerje e gaz lotësjellës. Për të parandaluar veprimet të opozitës u therr edhe sigurimi kuvendit, por as pas kësaj nuk u mbajt në sallën e kuvendit, por koalicioni qeverisës e zhvilloi atë në byfen e kuvendit të Kosovës. U prurua sot segmenti i parë i autostradës Arben Xhaferi që lidh Prishtinën me Shkupin në ceremoninë në cilën morën pjesë edhe krerët më të lartë të shtetit. Kryeministri Isa Mustafa tha se ky është udhkryqi më i madh në rajon për cilin janë bërë punë cilësore që qeverisë Kosovës tashmë i kanë kushtuar mbi 600 milionë euro. Krerët të lartë të shtetit dhe ambasador morën pjesë në ceremoninë e përurimit të segmentit të parë që lidhë autostradën Arben Xhaferi me atë Ibrahim Rugova. Kryeministri Isa Mustafa tha se ky është udhkryqi më i madh në rajon dhe se me këtë autostradë do të arrim edhe në Mitrovicë. Ky udhkryq këtu konsiderohet si më i madhin këtë rajon që lidhë Shqipërinë, Kosovën, Maqedoninë, na lidhë edhe me vendet e tjera, na lidhë me Prizrenin, Shkupin, Tiranën dhe vendet tjera të Ballkanit Perëndimor. Ajo që në zonë është se janë punë shumë cilësore cilat po bëhen, është një projekt i cili buxhetit Kosovës po i kushton rreth 600 milion euro, mirë po është një vepër të rëndësishme për ne, sepse do të përfitojnë qytetarët tanë,
do të përfitojnë ekonomia dhe do të përfitojnë lidhjet tona me shtetet fëqinje dhe me miqtanë. Me këtë autostradë do të lidhë me autostradën për Gjilan, do të vazhdojmë derin po djedhë me autostradën Ibrahim Rugova, do të bëjmë lidhjen për Nishë, do të zgjerojmë rrugën për Mitrovicë dhe do të arrim Mitrovicë me autostradë, edhe pashtu do të rekonstruojmë linën e kurudhore cila na lidhë nga Honi e Lezi deri në Leshak. Kështu që janë rezultate dhe suksese shumë të mëdha cilat ja premtojmë qytetarëve tanë, ja premtojmë rajonit dhe miqve tanë. Ndërsa kryetari i kuvendit Kadri Veseli tha se kuvendi do të vazhdojë me përgjegjësitë e veta për qytetarët. Arben Xhafiri, figura jonë e madhe e mendimit politik, kombëtar, është duke u përjetësuar me një vepër madhështore të një autostrade me standardet më të larta botërore. Andaj urime gjithë dhe bashkëri. Kuvendi i Republikës Kosovës do të vazhdoj përgjësit e veta kërshi qytetarve të vetë, kërshi vendit të vetë. Nëruar e ambasador i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Zotri Delavi, përfaqësues Bashkimit Evropian e nderuar ambasadore e Turqisë. Ne jemi përjetës minjos për kontributin që këne e dhanë në shtetë dërtimin e Republikës Kosovës, ngritjen e shtetit ligjor dhe zhvillimin ekonomik të vendit tonë. Ambasadori Amerikan në Prishtinë Greg Delauvi shprehu knasin për këtë përurim, duke përgëzuar punën e kompanisë Bechtel Enka. Jam më së i kënaqur që po marr pjesë në hapjen e këtij kryqëzimi rrugor. Autostrada duket të jetë mrekullueshme dhe ma kujton autostradën në Kalifornin Jugore e cila lidh Los Angelesin me Pasadenën. Ne po shohim se kjo rrugë sjell përfitime të njëmendëta dhe shpesh flas për qëllimin që Kosova të lidhet me strukturat tona. Tani njerëzit do të mund të udhtojnë më shpejt rreth rrotull Prishtinës. Ndërsa ambasadorja e Turqisë në Kosovë Songül Ozan tha se tani është një ditë e re për trafikun në Kosovë. Është kënaqësi e veçantë dhe nder të jem këtu me juve në inaugurimin dhe festimin e hapjes së segmentit të rëndësishëm të autostradës që çon drejt Hanit të Elezit. Sot është një ditë e re për transportin në Kosovë. Është një hap i ri në zhvillimin e rrugëve tona si në aspektin automobilistik, ashtu edhe në aspekt social. Përgëzoi kompaninë Bechtel Enka për punën e suksesshme dhe institucionet e qeverisë së Kosovës për bashkëpunimin e tyre që nga fillimi. Autostrada Arben Xhaferi nis nga rreth rrotullimi i Lipjanit për të kaluar në përferizaj Kaçanek e deri në kufime Maqedoninë. Kosova dhe mëtej mbetet vendi përshtatshëm për shplarjet parave, ku vetëm rënda këti viti, policia ka trajtuar 6 raste, ndërsa kallëzim penal ka ngritur ndaj 21 personave, të dyshuar dhe një rast si shtuhet me raport të veçantë. Zëdhën si policisë Kosovës, Daud Hoxha thotë se policia është në funksion të realizimit të detyrave për luftimin e kësaj lukurie. Në këtë kontekst, ne si policia Kosovës kemi ndërmarë edhe një numër të operacioneve policore, edhe kundër veprave penale që ndërlidhen me shpërlarjen e parasë e që janë të specifikuara sipas kodit penal të Republikës Kosovës, dhe si rezultati këtyre përpjekjeve janë realizuar edhe rezultate konkrete, pra janë arrestuar një numër i caktuar i personave, si dhe të gjitha këto raste janë proceduar tek organet kompetente të drejtësisë për ndërmarrjen e vendimeve adekuate. Nëse i referohemi statistikave në periudhën kohore janar-shtator 2015, policia e Kosovës ka trajtuar apo janë hapur 6 raste të veprës penale shpërlarje parave. Gjithashtu kemi edhe disa raste të cilat kanë mbetur në hetime nga viti paraprak, më thënë 6 prej tyre janë dërguar me kallëzim penal, ndërsa një është dërguar në prokurori si rast i veçantë. Kronika në vijim flet për odisejadën e një 7-vjeçari nga Feriza i cili 6 vjet i kaloi në spitalet Kosovës, Shqipërisë dhe Turqisë, por pa ndonjë rezultat. Nga dyshimet se vuante nga leukemia ose nga tumori në boshtin kurrizor, doli që ai të ketë vetëm një problem ortopedik. Në fillim të këtij viti, familja Tërstena nga Ferizaj, me ndihmën e njerëzve bamirës, arriti ta dërgonte djalin në Gjermani për të kërkuar shërim.
8 muaj mjekim atje rezultoi me të vetmin problem që Bleoni e ka që nga lindja, dallimi në gjatësinë e këmbëve duke pasur njërën rreth 3 cm më të shkurtër. Nëna e Bleonit Valdete Tërstena rrëfen se me çfarë diagnoze dolën mjekët në Gjermani. Kur e kom qënë e sejtet e mjeku, mjeku ja kam grejt djolit kom, djolit kom barabar, po të përbash marak. A të shakon që shpjat heret me që djolin dipon tjetë, në Gjermani ose ku da tjetë, e këshim përcaktu djolit pi moshës që ka njës fillimi me hec, me pos putën ortopedike, djolit qëtu nuk i këshin dojt. Pavarësisht se Bleoni nuk mund të shërohet në tërsi, prindrit mezi përshkruajnë gëzimin, kur e kuptuan që djali tyre nuk vuan nga leukemia ose tumori. Analizën e leukemijës, kur e kemi pas septe, në kanë thonë mjekë, në kanë morë gjatë, në kanë ndirë prej një 2 orë. Mas 2 ore, kur ka dollë mjekja, në ka të regu që djali nuk ka leukemi, tash për tash që vazhdojnë kontrola tjera, ne në ka do që qjele hapë. Na kemi prit leukemia është ditë e vdekjes, ditë a ditës. Na kemi prit vdekjen e djolit të kun. Kër nga ka thonë adhe që s'ko leukemi, e kemi di që djolin e kemi pram vete, djolin ko shëre. Zdi na me shpreja gëzimin tonë që kemi pas. 6 vjetë Bleoni i kaloj në për spitalet të Kosovës, Shqipërisë e Turqisë. Askund nuk gjeti shërim. Si që të regojnë prinderit e ti, në Gjermani u thanë se gjitha të operacionet e bëra e ajo terapi që e ka marrë që 6 vjetë ka qene pa nevojshme. Tani Bleon Tërstena nga Ferizaj pritet që së shpejti të rifiloj mësimin dhe mendime në këpucës ortopedike do të mund të ecë. Në kohën kur në komunën e Klinës mbjelljet vjeshtore janë vlugë, në drejtorinë komunale për bujqësi vlerësojnë se në këtë sinë do të mbjellën afro 5.100 hektar. Moti mirë i ditëve fundit kanë gjerë në arat bujqit për të vazhduar me mbjelljet vjeshtore. Kështu është edhe në komunën e Klinës, kur reshjet e fundit kishin shtrëguluar dinamikën e mbjelljeve. Një nga ta fermer është edhe Dalip Berisha nga Gjurgjeviku i Madhë. Po, ne kemi filluar në këtë vit me mbjelljen, kurset janë shumë të mira, edhe të shohim. Kjo kohë konvenon, apo? Po, na konvenon. Tashmë si ka përfundu të reshrat, jemi të përgatitur shumë mirë, edhe po fillojmë me mbjelljen. Sa hektar do të mbjellni? Si e do të mbjellim 5 hektar. Edhe departamenti bujqësisë në këtë komunë është mobilizuar për të mbështetë këtë fushat të mbjelljeve. Në këtë komunë këtë vjeshtë të pritet të mbjellën 5.100 hektar, për të cilave vetëm me grurë 4.670 hektar. Ne si drejtori e bujqësisë kemi bë gjithë planifikimet për mbjellët, ku të ne ditë se komuna Klinës është një vend bujqësor, ty falënderoj se ka edhe lumej, ka toka të mira, si për kultivimin e kulturave dështore, edhe për kultivimin e pemtarisë dhe perimtarisë. Në këtë drejtim, gjithsej me kultura vjeshtore do të mbilin si bazë planifikimeve tonë që kemi bërë 5.100 hektarë. Këtu dominon kultura grurit me 4.600 hektarë, ndërsa elbë kemi 50 hektarë, thekër 180 hektarë dhe me kultura forazhjere dikon 270 hektarë. Këtu gjithdo herë them se janë në bazë planifikimeve. Në këtë departament thonë se pikat e shitjes janë furnizuar me kohë, me farëra dhe plekra për këto mbjellje. Fati mirë për bujqit e kësaj zone dhe më gjërë është se kanë pranë fabrikën për prodhimin e farërave Agroerita. Atje thonë se dinamizimi i mbjellive i ditëve të fundit i ka shtyrë që të punojnë më shumë në planifikimin e prodhimit dhe të shitjes. Komendu që kemi mjaft, po të i po kërkesat e mdoja, tash për tash pesho që duhet të planifikojmë dhe sa me shit dhe sa është komplet sasia për përpunim e ngaqme dhe certifikume për farën këtë vit. Pastaj njerëzit që punojnë tokën e kanë po dhe jenë orientu prapjen këthy në besushmërin më të modë të farënave vendore, farave cilësore, po sigurisht e importuara nga bashkësia evropionë, të i lohën është paka shumë këto farat të që po importohen nga rajoni, sidomos nga shteti Serbi, sepse shpesh kanë ditë me kom me prejardhët e dyshim, dhe tash pathuaj se besueshmëria është këthuje drejt nga farat që vinë nga bashkësia evropiane.
Në komunën e Klinës, bujqësia ka marrë hovë viteve të fundit edhe në sajtë të mbështetje së vazhdushme që vjen nga Ministria Bujqësisë, për si vjetë për subvencionet e kësaj ministrie kanë aplikuar fermerët me afro 4.000 hektar të kulturës së grurit. Qyteti Sarandës në jug të Shqipërisë për erë parë promovon në një aspekt të ri turistik për gjithë ata që duan këtë qytet bregdetar. Anila Mehmeti, përfaqësuese e Agjencisë Turistike Shqiptare, thot se kjo është një risi për turistët shqiptar, pasi për herë të parë ata kanë mundësi që të nisen me kroçer nga vendi i tyre, por edhe pse një metodë re, kërkesat janë të shumta, pasi njerëzit kanë kuptuar që të kalosh pushimet me kroçer jo vetëm që ka mundësi të vizitosh disa vende njëkohësisht, por edhe shpenzimet dhe kostoja janë më lehtë për çiftet apo edhe familjar. Kroçera është një risi që ka ardhur për shqiptarët. Kroçera me nisje nga Saranda është një risi akoma më e madhe, sepse është hera e parë që nisen nga Saranda, nga jugu i Shqipërisë. Dhe kjo është një diçka goxha e mirë për shqiptarët, sepse e kanë më lehtë për të nisur që prej këtej, nga vendi i tyre. Dhe kroçerët duhet të zgjidhen, sepse është një destinacion mjaft komod që përfshin goxha destinacione në të njëjtën kohë. Gjithashtu edhe për fëmijët ka goxha facilitete dhe është komode për familjar dhe për çifte. Por këtij turizmi modern janë afruar edhe agjencitë turistike nga Kosova, të cilat do t'i prezentojnë ofertat e reja, edhe pse momentarisht për qytetarët e Kosovës është pengesë mungesa e liberalizimit të vizave. Po, ne do të mundohemi të fusim në tregun tonë dhe kroqerët, por si që dini ne jam pak të hindekypuar shkoku i vizave. Po, për këto vende, për shkakun me qenë kroqerët të shkojnë vetëm në Turqi, ne nuk kemi problem. Po, për vende si Greqia, Kroacia, Italia që kanë programi të, për ne është pak problem. Shpresojmë që shpejti, që na kanë gëzuar para lajmëruar që në muajin maj, do të heqin vizat për ne, atëherë do të rritë turizmi më shumë për këtë lloj të turizmit. Po, kjo është turizëm modern, i thonë. Se në njëjtën kohë, kjo është edhe hotel, edhe vizitojnë të gjithë, po në shumicën e portave dalin, shëtisin, nuk është e mërzitshme vetëm në vend, për shembull në vendet ku është kësi resorte ndryshme hotelerike, kjo është edhe resort, kjo është si më thon pushim aktiv. I viziton dhe pushon. Për Vasilis Karakulus, menaxherin e kroqeres Celestia Kristal, që do të niset nga porti i Sarandës, synimi është zgjerimi i destinacioneve dhe përfshirja brenda tyre dhe i turistëve nga Ballkani. Konkretisht kroqera Celestia Kristal, që mundson për herë të parë nisjen nga një port shqiptar i Sarandës, ka një kapacitet prej 1500 turistësh me 10 kate, ku brenda mund të gjesh gjithçka që nga dhomat e fjetjes, të bar restoranit, palestrës, kazinot, dyqane veshësh e bizhu, lojra për fëmijë e shumë shërbimet e tjera brenda një anije gjigande. Shpimet mesatarish për një person janë 300 euro për një javë, all inclusive, ndërkaq për sezonin e ashëm paralajmërohen ofertat të reja me çmime shumë të voliqme. Ju falenderojmë për momentin dhe urojmë që gjatë shoqërimit me programin tonë të kaloni çastet këndshme. Mirëmbrëmje.